Për shëndetje e miqë, ju uroj mirë se ardhi në ciklin e programeve Rruga me Doktor Michael Youssef. Seria e mesazheve që po përcjellim tek ju titullohet Liri nga Frika. Perëndia që na krijoi e dinte se frika është një problem i rrënjosur thellë në jetën tonë, ndaj Bibla në mënyrë të përsëritur u thot besimtarve: mos keni frikë. Si të friksuar janë gjithnjë të dekurajuaret pa shpresë, por dashuria e Jezusit është guri i themelit në mposhtjen e frikës sonë. Le të ndjekim me vëmendje doktor Youssef ndërsa na tregon se cilat janë hapat për të çliruar përfundimisht nga frika. Dëgjim të këndshëm. Më burojnë fjallë shumë të ëmbla Gjua ime është si pena e Si pena një shkrimtari të shpejt Ty ombret të këndoj Poemën time Tek ti sot lartësoj Shpirtin ti Listening friends. Përshëndetje dëgjuesit dashur. It is always a pleasure for us to know that you are tuned in and listening to this program. Është gjithmonë kënaqësi për ne të dimë se jeni sintonizuar për të ndjekur këtë program. And we pray that God will use it to bless you in your life. Dhe lutemi që Perëndia ta përdor për t'ju bekuar në jetën tuaj. And to the blessing of the kingdom of God. Dhe për bekimin e mbretërisë së Perëndisë. We are in the midst of a series of messages on conquering fear. Jemi në mes të një serie mesazhesh për mposhtjen e frikës. I want to talk to you today about another type of fear. Sot dua t'ju flas për një lloj tjetër frike. Have you ever met someone who when something good comes along, they start wondering when God is going to take it back? A keni njohur ndonjënd i cili kur përjeton gjëra të mira në rrugën e tij, pyet veten se kur Perëndia do t'ia marrë sërish?
There are some people who think that when something good happens to them, they begin to live in fear and worry about when this thing will be taken away from them. Ka disa njerëz që fillojnë të jetojnë në frikë dhe shqetësim, sepse kur u ndodh diçka e mirë, mendojnë se kur kjo gjë do t'ju merret sërish. I want to explain to you where that feeling came from. Dua t'ju shpjegoj se nga erdhi kjo ndjenjë. Long time ago, shumë kohë më parë, the pagan Europeans used to live in utter fear and terror. Europianët pagan ishin mësuar të jetonin në frikë dhe terror të plot. Especially when something good happened to them. Veçanërisht kur u ndodhte diçka e mirë. Their fear was wrapped up in the belief that the gods want to make them miserable. Frika e tyre ishte në besimin se Perëndit donin t'i linin ata të mirë. Let me give you an example. Më lejoni t'ju jap një shembull. If John met Peter in the forest, nëse Gjoni takonte Pietrin në pyll, and he said to him, dhe i thoshte atij, "Hey Peter, hey Peter, I got the horse I wanted and for a good price too." Mora kalin që doja me një çmim të leverdisshëm. Immediately both men would gasp. Me njëherë të dy burrat do të gulshonin. And John would run to the nearest tree and start pounding on it. Dhe Gjoni do të vraponte drejt pemës më të afërt dhe do të fillonte ta gjuante atë. Why? Pse? Because pagan Europeans believed that the gods lived in trees. Sepse europianët pagan besonin se Perëndit jetonin në pemë. And why do you think pagan Europeans knocked on trees after announcing some good news? Pse mendonin se europianët pagan gjuanin pemët pasi jepnin lajme të mira? They thought that if the gods who lived in the trees heard about human happiness, ata mendonin se nëse Perëndit që jetonin në pemë dëgjonin për lumturinë njerëzore, they would become angrily jealous. Ata do të bëheshin xhelozë inaçor. And they would cause mischief to happen to the person. Dhe do t'i shkaktonin dëm personit. And they take that happiness away. Dhe se do të merrnin lumturinë. So John would pound on the tree to drive the gods away. Prandaj Gjoni do të gjuante pemën për të larguar Perëndit. And this is where knock on wood custom came from. Dhe ja se nga lindi zakoni trokit në dru. The next time you knock on wood, know what you're doing. Herën tjetër që do trokisni në dru, ta dini se çfarë po bëni. After 2000 years of Christianity, fear that was common in paganism still persists today. Pas 2000 vitesh krishterimi, frika që ishte e zakonshme në paganizëm vazhdon përsëri sot. The reason fear is on the increase is because faith is on the decrease. Arsyeja sepse frika është në rritje është sepse besimi është në rënje. And without surrender to the Lord Jesus Christ, there can be no freedom from fear. Dhe pa ju dorëzuar Zotit Jezus Krisht, nuk mund të ketë liri nga frika. Without submission to the will of God, which is always for our good, pa nënshtrim ndaj vullnetit të Perëndis, që është gjithmonë për të mirën tonë, there can be no victory over fear. Nuk mund të ketë fitore mbi frikën. Without coming under the power of the resurrected Lord Jesus Christ, pa ardhur nën fuqinë e Zotit Jezus Krisht të ringjallur, there can be no liberation from anxiety and fear. Nuk mund të ketë asnjë çlirim nga ankthi dhe frika. Now, if you have just tuned in, tani, nëse po na ndiqni, we are in the midst of a series of messages entitled Freedom from Fear. Jemi në mes të një serie mesazhesh të titulluar Liri nga frika. What do I mean by fear? Çfarë nën kuptoj me frikë? I don't mean that a person can never experience any fear whatsoever. Nuk dua të them se një njeri nuk mundet kurrë të përjetojë asnjë lloj frike, sido që të jetë. No. Jo. Today we are going to look at another individual in the Bible. Sot do të shikojmë një personazh tjetër në Bibël. This particular man allowed his fears to take hold of him. Ky njeri i veçantë lejoi që frika e tij ta merrte nën kontroll. And ended up in discouragement and pessimism and emotional depression again and again in his life. Dhe vazhdimisht në jetën e tij përfundoi në dekurajim, pesimizëm dhe depresion emocional. Until he was delivered from the dominion of fear. Derisa u çlirua nga sundimi i frikës. He was not effective in his life. Ai nuk qej dobishëm në jetën e tij. Fear not only dominated this man's life. Frika jo vetëm që sundoi jetën e këtij burri. But it dominated all of his relationships as well. Por sundoi gjithashtu edhe gjithë marrëdhëniet e tij. Do you know who I'm talking about? Ai dini se për kë po flas? I'm talking about Thomas. Po flas për Thomain. Thomas was a man who was privileged to walk and talk with the Son of God. Thomai ishte një njeri i privilegjuar të ishte dhe të fliste me Birin e Perëndis. Thomas was a man who was privileged to witness
one miracle after another with his own eyes. Thomas ishte një njeri i privilegjuar të dëshmonte me sytë e tij, mrekulli pas mrekullie. Thomas was a man who was privileged to hear the greatest teaching ever taught. Thomas ishte një njeri i privilegjuar të dëgjonte mësimin më të rëndësishëm të mësuar ndonjëherë. And the greatest sermon ever preached. Dhe predikimin më të rëndësishëm të predikuar ndonjëherë. From the lips of the Lord Jesus Christ himself. Nga buzët e vetë Zotit Jezus Krisht. Yet he allowed his fears to take hold of his life. Sidoqoftë, ai lejoi që frika e tij të merrte kontrollin e jetës së tij. And Jesus had to lift him up from pessimism. Dhe Jezusi duhet ta lartësonte atë nga pesimizmi. And from discouragement. Dhe nga dekurajimi. From despondency. Nga dëshpërimi. From depression. Nga depresioni. Social scientists tell us. Studiuesit shoqëror na thonë. That there are basically four different human emotions. Se në parim ka tre emocione të ndryshme njerëzore. Joy. Gëzimi. Sorrow. Pikëllimi. Anger. Zemrimi. And fear. Dhe frika. All other human feelings come under one of these four categories. Gjithë ndjesitë e tjera njerëzore hyn në njërin nga këto katër kategori. And all of us at some point in our lives have experienced each of these emotions. Dhe të gjithë ne në një pikë të jetës sonë kemi përjetuar secilin nga këto emocione. But I believe that fear is central to all others. Por unë besoj se frika është në qendër të gjithë të tjerave. Fear can banish your joy. Frika mund të dëboj gëzimin tuaj. Fear will induce sorrow. Frika do të nxjisë pikëllimin. Fear will produce anger. Frika do të sjellë zemërimin. And I believe that fear is the deepest root of all negative emotions in life. Dhe besoj se frika është rrënja e thellë e gjithë emocioneve negative në jetë. I have a biblical reason for believing this. Kam një arsye biblike për ta besuar këtë. The Bible repeatedly tells believers to fear not. Biblia në mënyrë të përsëritur u thot besimtarve mos ki frikë. Fear not. Mos ki frikë. Why? Pse? The God who made us, he knew that this is a deeply rooted problem in our lives. Perëndia që na krijoi e dinte se ky është një problem i rrënjosur thellë në jetën tonë. Fear leads to emotional depression. Frika çon drejt depresionit emocional. And that is why you have to go back to fear in dealing with pessimism and discouragement. Dhe ja pse duhet të ktheheni sërish tek frika në përballjen me pesimizmin dhe dekurajimin. Thomas's fear caused him to live in pessimism. Frika e Thomait e bëri atë të jetonte në pesimizëm. A pessimistic person is a person who wakes up in the morning. Një njeri pesimist është një njeri që zgjohet në mëngjes. And he may smile. Dhe ai mund të buzëqesh. But very quickly he gets it over and done with for the rest of the day. Por shumë shpejt i jep fund për pjesën tjetër të mbetur të ditës. It is the kind of person who if he sees the sun is shining, është lloji njerëzit i cili nëse shikon diellin të shkëlqejë. He will tell you that it won't last. Do t'ju thotë se kjo nuk do të zgjas. He is the kind of person that if you tell him that he looks good, ai është lloji personi të cilit nëse i thoni se duket mirë, he will tell you that appearances can be deceiving. Do t'ju thotë se pamja mund të gënjejë. He is the kind of person that if you pay him a genuine compliment, ai është lloji njerëzit të cilit nëse i bën një kompliment të sinqertë, he spends the rest of the day trying to figure out what you really want. E kalon pjesën tjetër të ditës duke u përpjekur të zbulojë se çfarë dëshironi me të vërtetë. It's like the cartoon character who one day decided that he's going to have a new philosophy in life. Është si personazhi vizatimor që një ditë vendosi të kishte një filozofi të re në jetë. He said the following. Ai tha kështu. I'm only going to live in dread one day at a time. Do të jetoj në frikë vetëm një herë në ditë. Pessimism is the opposite of optimism. Pesimizmi është e kundërta e optimizmit. Optimistic people are forever looking at the bright side. Njerëzit optimist janë gjithmonë duke kërkuar për anën e shëndritshme. Optimistic people are forever hope-filled. Njerëzit optimist janë gjithmonë të mbushur me shpresë. Optimistic people are forever faith-filled. Njerëzit optimist janë gjithmonë të mbushur me besim. Optimistic people always see great things that could be done. Njerëzit optimist gjithmonë shikojnë gjërat e mëdha që mund të bëhen. Optimistic people believe that God is on the throne. Njerëzit optimist besojnë se Perëndia është në fron. And he is in control. Dhe ai është nën kontroll. And that's enough for them. Dhe kaq mjafton për ta. Optimistic people are like this farmer who was having a rough time financially.
Njerëzit optimist janë si fermieri që po kalonte një periudhë të vështirë financiare. But he always trusted that the Lord was going to bring good out of his situation. Por ai gjithmonë besonte se Zoti do të cilte të mira nga situata e tij. This optimistic farmer went to see his banker. Ky fermer optimist shkoi të takonte një bankier. And he said to him, dhe i thati, I have good news and I have bad news. Kam lajme të mira dhe lajme të këqija. Which one do you want to hear first? Kë do të dëgjosh të parin? The banker said, well, let's get rid of the bad news first. Bankeri tha, e po, le të hiqim qafe lajmin e keq të parin. The optimistic farmer said to the banker, fermieri optimist i tha bankierit, you know, with the drought and everything, I will not be able to pay my mortgage on my house. E di, me thatësirën dhe gjithçka tjetër, nuk do të mund paguaj hipotekën e shtëpisë. Neither the principal nor the interest. As borxhin, as interesin. And the banker said, this is bad news. Dhe bankieri tha, ky është lajm i keq. The optimistic farmer said, fermieri optimist tha, you know the loan that I got on my machinery and the equipment? E ke parasysh huan që mora për makinerinë dhe pajisjen? And the banker said yes. Dhe bankieri tha po. Well, I will not pay that either. E po, as atë nuk do ta paguaj. Principal or interest. As borxhin, as interesin. And the banker said this is doubly bad news. Dhe bankieri tha, ky është dyfish lajm i keq. But the optimistic farmer hadn't finished yet. Por fermieri optimist nuk ishte përfunduar akoma. He said to the banker, ai tha bankierit, oh, one more thing. Oh, dhe diçka tjetër. You know the loan that I had on the seed and the fertilizer? E di u huan që kisha për farën dhe plehun? He said, I won't be able to pay that either. Ai tha, as atë nuk do të mundem ta paguaj. And the banker said, I cannot take any more bad news. Dhe bankieri tha, nuk mundem të dëgjoj më lajme të këqija. Give me some good news. Më jep ndonjë lajm të mirë. The optimistic farmer said, fermieri optimist tha, the good news is, lajmi i mirë është, I'm going to continue to do business with you. Do të vazhdoj të bëj biznes me ty. Here is a man who had learned how to have freedom over his fears. Këtu kemi një njerëz që kishte mësuar se si të kishte liri mbi frikën e tij. But the apostle Thomas allowed his fears to lead him into emotional depression. Por apostulli Thoma lejoi frikën e tij ta çonte drejt depresionit emocional. That is why we see him in the Gospels always pessimistic. Ja pse shikojmë gjithnjë pesimist në ungjit. Always anticipating the worst. Gjithnjë duke parashikuar të keqen. Always discouraged. Gjithmonë i dekurajuar. Always hopeless. Gjithmonë i pashpresë. The very first action Jesus took in helping Thomas find freedom over his fear was to choose him to be among the 12. Hapi i parë që bëri Jezusi për të ndihmuar Tomain të gjente lirinë nga frika e tij ishte ta zgjidhte mes të 12-ve. The love of Jesus is the foundational stone in overcoming fear. Dashuria e Jezusit është guri i themelit në mposhtjen e frikës. Thomas, being a person who was always down on himself, Tomai, duke qenë një njeri gjithmonë i rënë shpirtërisht në vetvete, probably couldn't believe that Jesus had chosen him. Ndoshta nuk mund të besonte se Jezusi e kishte zgjedhur. As you'll see in the scripture. Siç do ta shikoni në shkrim. There are 3 more times the Lord Jesus Christ had to take him through these steps. Ka edhe 3 herë të tjera kur Zoti Jezus Krisht duhet ta drejtojë mes këtyre hapave. You will see Thomas's discouragement even though he walked and talked with Jesus for 3 years. Ju do të shikoni dekurajimin e Thomait, edhe pse ai eci dhe bisedoi me Jezusin për 3 vite. Fear made Thomas see only the problems. Frika e bëri Thomain të shikonte vetëm problemet. Could see only difficulties. Të shikonte vetëm vështirësitë. Could only see the dark side of things. Të shikonte vetëm anën e errët të gjërave. But Jesus loved him and sympathetically tried to help him overcome his fears. Por Jezusi e deshi atë dhe me dashamirësi u përpoq ta ndihmonte të mposhte frikën e tij. That is why he ultimately became effective for the kingdom of God later in his life. Ja pse së fundi më vonë në jetën e tij u bë i dobishëm për mbretërinë e Perëndisë. We're going to see more about Thomas in the next message. Do të mësojmë më shumë për Thomain në mesazhin e ardhshëm. But I want to tell you something important. Por duat ju them diçka të rëndësishme. If you are a fearful person who allows your fears to make you negative and pessimistic, listen carefully. Nëse je një njeri frikacak që lejon frikën tënde të të bëjë negativ dhe pesimist, dëgjo me kujdes. First, I want to tell you what you ought to know.
Së pari, dëshiroj të them atë që duhet të dish. And what you ought to tell yourself every moment of every day. Dhe atë që duhet t'i thuash vetes çdo moment të çdo dite. You must remind yourself that Jesus loves you. Duhet t'i kujtosh vetes se Jezusi të do. That he died on the cross for you. Se ai vdiq në kryq për ty. That he paid the wages of your sins. Se ai pagoi çmimin për mëkatet e tua. You also must remind yourself that Jesus wants you to live a fear-free life. Gjithashtu, duhet t'i kujtosh vetes se Jezusi dëshiron që të jetosh një jetë pa frikë. He did it in Thomas's life. Ai e bëri këtë në jetën e Thomait. And he wants to do the same with you. Dhe ai dëshiron të bëjë të njëjtën gjë me ty. Will you accept his invitation? A do ta pranosh ftesën e tij? As Thomas allowed the love of the Lord Jesus Christ to penetrate deep into his inner psyche. Ndërsa Thomai lejoi dashurinë e Zotit Jezus Krisht të depërtonte në psikikën e tij të brendshme. To penetrate deep into his life. Të depërtonte thellë në jetën e tij. At that point he began the process of overcoming fears. Në atë pikë ai filloi procesin e mposhtjes së frikës. This was done in steps. Kjo ndodhi hap pas hapi. The first step in this process was Thomas's acceptance of Jesus's invitation. Hapi i parë në këtë proces ishte pranimi që Thomai i bëri ftesës së Jezusit. I pray that no one is listening to me that would not accept the invitation of being liberated from fear. Lutem që asnjë nga ata që po na ndjek të mos refuzojë ftesën për të qenë i lirë nga frika. And please tune in next time when I tell you about the next step for finding freedom from fear. Dhe ju lutem të na ndiqni herën e ardhshme kur do t'ju tregoj për hapin e radhës në gjetjen e lirisë nga frika. Until then, I wish you God's richest blessing. Deri atëherë, ju uroj gjithë bekimet e Perëndisë. Miqtë dashur, doktor Yusef na tregoi sot se Jezusi dëshiron që të jetosh një jetë pa frikë, por pa nënshtrimin ndaj vullnetit të Perëndisë, pa ardhur nën fuqinë e Zotit Jezus Krisht të ringjallur, nuk mund të ketë fitore mbi frikën. Njerëzit e çliruar nga frika besojnë se Perëndia është në fron. Ai është nën kontroll dhe kaq mjafton për ta. Në programin tonë të rrisarsh me doktor Yusef do të na tregojë se frika pesimiste shpesh është e pa bazë, është e paarsyeshme dhe e panevojshme. Si e tilla ajo shtremron fakte duke ndikuar të gjithë jetën tonë. Por Zoti ju dëshiron që ne të jemi të çliruar nga kjo lloj frike. Ne mund të mbështetemi tek Perëndia për të parë gjërat në këndvështrimin e Tij, në mënyrë që të kemi fitore. E së gjithmonë në fund të kujtoj se ne mirëpresim letra dhe emailet tuaja në adresën e programit ton. Radio 7, Kutia Postare 2914 Tiranë. Ose me email në adresën info@radiovis7.net. Po kështu mund të kërkoni dhe një kopi të librave të Dr. Yusef, Gjetja e gëzimit që ka dashur gjithnjë dhe 7 hapat. Me shumë kënaqësi ne do të dërgonim një kopje. Deri herë në ardhshme bashkë, miru dëgjofshim.